Ministri i Financave Arben Ahmeti akuzon opozitën se përmes protestës së saj po dëmton reformat dhe ekonominë e vendit. Ai e ka quajtur artificialitet tensionin politik të kohëve të fundit. Artificialiteti i tensionit politik është në funksion të dëmit të dëmtimit të imazhit të vendit, të ekonomisë së vendit. Në rastin konkret, organizatorët tentojnë të përdorin qytetarët. Ahmeti doli në këtë konferencë për të shpallur mbylljen me sukses të programit me Fondin Monetar Ndërkombëtar, por që ekonomia të vazhdojë të rritet. Për të fjala kyç është veting. Fillimi i vetingut do të ishte një sinjal shumë i rëndësishëm për sipërmarrjen vendase, për qytetarët, për tatim pagusit dhe për investitorët. Pas mbylljes së marrëveshjes me FMN, Shqipëria është në fazë pas monitoruese nga fondi. Ministria e Financave shpalli si prioritet vazhdimin e luftës anti-informalitet me fazën e tretë dhe përmirësimin e buxhetimit të fondeve për veprat publike.